Iar mingem ca nici de pedagog la universitate. În pension. Unde corna te njëtë în ceas, un jam njënga aktivistët për mbrojtjen e dantit, kom tam në Tiranë. E kam ndjek me shumë interesin në televizje që për dhe është për interesin të kombi shqiptarë. Kombi shqiptarë në situata të vështira si që është rastje të situatat gjatë të cilë këtyre viteve që po dheqë zëtëni ose shoko e dirama, ka i krysh nevoj për nisma dhe revizit e tila, ku të kërkohet dhe të meren konsiderat mendimet e intelektualve dhe njerëzve të tjeshtë të Shqipëris, pikrish të atyre që e duhen mendin dhe jo të atyre që e kanë mendin vetëm për të vjedh dhe për të shqip intereset e kombi shqiptarë. Në lidhe me aspektin politik, porën para rendësit dhe e sjeruar një që pikrish në lidhe me mardhamjet me Sepin, për cilën e kemi një histori të trisht dhe të larë me gjakë. Pikrish për mardhamjet me këtë shtetë duhesh për shumë kujdes dhe duhesh kërkuar mendimi i njerëzve që e duhen kombi shqiptarë. Kemi, nga historia, kemi dhe rastin e 26-es kur Enver Hoxhat që duke shqit intereset e Shqipërisë dhe që si rezultat i mërveshjet ekonomike të pare që u ban, duke e që të banat edhe më pas me të dëvionte me unifikimin e lekut me denarin, ka pas një rrjedhje shumë të madhe negative për ekonominë shqiptare në atë periudhë. Me mira e mira kamion të mërkuar me madhëra nga Shqipëria, gati falas, kanë shkuar në Serbinë. Pikërisht në atë vitë, në vitin 26, kanë ardhe edhe ekspert serbë që kanë marë artefakte dhe libra që kanë bëjmë historinë e Shqipërisë, pikërisht në Shkodër, në kishën e Franceskanëve, dhe aty e kishin edhe interesin të marrin atë pjesë si ka të bëjmë me historinë dhe me identitetin tonë. Aty ishte pikrisht edhe godita me madhe dhe interese me madhe që ato kanë të godasin në themet që në rranjë problemin shqiptarë dhe kombi shqiptarë. Edi Rama nuk ka të drejtë të përfaqësoj kombin shqiptarë në këtë formë që si që janë deklaruar takimet që ka bërë. A i nga kushtetuta e Republikës Shqipërisë e ka përgatitur për të punuar për interesin e kombit shqiptar, jo vetëm të shtetit shqiptar, për të kombit shqiptar. Kjo është një rranë, anë tjetër është edhe aspekti teknik të problemit. Nuk ka marrëveshje në kohë, qoftë bilaterale ose trilaterale, si që shara si konkretme, të bëhet me platformat të paraqitura nga një rafale. Në botë, njifën marrëveshjet bilaterale që bëhen me shtetesh, gjithmonë se cili për shteteve, kur të shtete janë serioze, paraqisin variantin e vetë të përpunuar, të përgatitur me specialistët, me institucionet dhe me akademitë e veta. Sepse përgatitet dhe miren dhe shkruen, meren e konsiderat ato probleme që janë në favor të ekonomisë tate. Nga anë tjetër, Kyshenkën Paltanik është, si pas dëshirës së Vučićit, për të kryu një bashkësi ekonomikë të atyre shteteve që do mërë një pjesë. Kjo nuk ka të bëjë fare me bashkimin tonë në dejtimi që kemi marrë për të hyrë në bashkimin Europian. Mënyra se si hyrë në bashkimin Europian dhe marveshje graduale në lidhje me ekonomin, politikën, arsimin, kulturën edhe të gjithë problemet e tjera, të mardhanjeve të shtetit qikar, kur të hy në bëj, janë krejt të sakcionuar në regula shumë të qarta dhe dignitoze pashke sovranitetin dhe intereset ekonomike të Shqipëris. Ndërko që kjo me Serbët është në kundërshtim të plot me intereset ekonomike, politike, sociale, kulturore dhe të gjitha drejtimeve. Kjo është thjesht një trakti kombëtare. Në Edi Rama nuk të në lejojmë pa tjetër.